Tuna Sediu dhe Patrice Berisha janë komentuar vazhdimisht për raportin e tyre të ndërlikuar me shumë ulje dhe ngritje. Dyshe që janë prindër të dy djemve, komo para për forcë janë ribashkuar, por më pas zora të hodhën poshtë. Se cili është raporti momental nuk dihet sakt, por një postimi Tunës të fundmi ka çuditur të gjithë ndjekësit. Ajo ka publikuar në Instagram një thënie ku thumbon hapur Patrisin. Bëpallarët e vërtet i mbështesin fëmijët e tyre, pa ju thënë ligje që duhet i mbështesin, ka shkruar ajo. Kjo duket si një kujm për Patrisin me të cilin ka patur disa herë përplasje rreth kësaj çështje dhe publikisht.